Kushdo që e vlogeri më i fortë shqiptar se nuk i një, lajmërohet dhe bëjmë një vlog bashkë. Që sa s'ke nga bo vlog. Shka për të qup i gjumi. Dite reja, dite mirë. Ejo, mirë më gjesi tim fam. What's up? Si që e përmenda s'ke nga bo vlog që një javë. Për shkak se këna haru me bo vlog. Nuk dina me bo vlog. Po, para se me dojta jo tema, desha me thonë që me bo like këtë video edhe me bo subscribe kanalin. Edhe për ato që du me bo channel membership, e keni butonin join direkt apër butonin subscribe. Për ju që nuk e keni butonin join asku, mundeni mu bo channel membership të linku i por në description. Aty do me thonë mundeni mu bo channel membership. Ajo që desha me thonë tash, është qës, kena haru me bo vloga. Edhe, duhet dikush me namësu me bo vloga. Për qatë, na kena shiku disa vloga të mjeshtri, profesorit, legendës vlogave Kapital T. Kështu që unë tash kom për të bo Kapital, po, Kapital T. Po para se me fillu me gjithë shka, njëherë une nuk dukem si Kapitali. Kështu që është koha që transformohem edhe të bohem si Kapitali. Shkoj! Jena për të bo vloga tash në. Edhe kjo është një Sunday Vlogs. Me a fillu. Unë jom Kapital P. Edhe tash kena për të gatuj ushqimin që e gatujnë krejt shqipto. Bo. Produkt kinezi. Tash, tu nëzhe kjo, e bëjna një kafe. Ska kafe, s'pe bëjna një kafe. Po pim do lëmë. Jena hapur me bo vloga. Hajde. Dash, kena me gatu vo tavën e kumlon qëtu gati për vlog. Dhe zakonisht kër nuk jena të bo vlog, tavë rinë në toalet. Këshyre pëhojën këtu Kapital F. Une. Ka me thonë. Tash. Pishtim vaj.
O, zë tri, vo, ka dumin, zë tri. Së më dhime në këngëtor, më dhime në ato që bëjmë vo. Kush dhe që është personi që bëjmë vo mas mirë në Shqiptari, letë më kontakton, i ka ozina që shme bëjmë vo. Si për dhe bëjmë një vo? Vove, që shme bëjmë vo. Dhe si dhe bëjmë një vo? I kom dy pulla dhe bëjmë vo bashkë, kaj bashkë me pullat aty. Ah. I në zetë, dhe me thonë bëjmë vo, si si pullë. Ok. Vazhde. Vo zdo tri, Sunday vo. Vo për dile. Kjo është casual day e Capital F. Qysh bon vo. Ta shpelojnë të të tu. Një katë të hongër vo. Fol bete njëse me kamerën? Po asë janë të mësu për e Capitalin. Ajë nuk fol me kamerën edhe për qatë nuk duhet fol i asun. Aha, okay. Si Capital F jenë. Okej. Okay. Qësht mund është mi bo vetë botë, s'munët me t'i bo asë kërsh tjetër. Edhe, më të zotri, masi t'a krymë shtot, we are going to hit the gym. Tash, është koha me shku edhe me ushtru në gym. Për qëpar, se kena gymin në shpine? O, oh, po. Është koha me mëshu gjymit. Zëtëri, kur muzika është e mirë, ndjetë si shka vonë. Never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. But you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Oh, Ronnie? Ronnie? Oh, fuck, we have shot on the roof. Ronnie? Memoria artificiale. 2000 years later. Tash është koha për me shku në studio, që jena që atje studion, edhe me boni benga, është studio session time. Fonsat kanë lypë muzikë, duhet me ngonë muzikë. Këtu e kena një farë mikrofoni, që të mikrofoni kena, edhe kjo është për që me këndu. DJ, show on the beat. Ne, nale, nale veç pak se shqipti mikrofon nuk ashtu dalë mirë diçka. Nuk e ka soundin e mirë, nuk është të madhona ndjenjën që du me madhon. Oh, po shkojna shpejt me blejt ca equipments për studio edhe zotni mas nejt e bojna hitin, shkojna. Zotni, duhet pak equipment për studio me marrë dhe mas ne me bo një bangën studio.
malo i šampon. Se na ne bojiten shumë pajisje treja për studio, se mikrofoni si që tash nuk funksionojte. Se në studio tash. E kena huth mikrofonin e vjetër edhe krejt studio, në kena blejt sa equipment se kena renovu, edhe mojni men që domën e vjetër që mundoshi me bo muzik që aty. Jo mo, e kena regullu krejt studio, tash është puna që me boni. Bang! Hala vlogen atë bo. Zotni, jena studio session i kena ble krejt equipments që na nevojiten. Okej, e bo në muzikën edhe e kena qky, babo e kena qky muzikën. O, zotni, krejt muzika, level tjetër o të shku. Tash duhet me resh, ne duhet me shku në koncert se njerës këm të prit kom e kon, hala kom, it's show time, bala, shkoj në koncert. E përfundum koncertin, e përfundum mbrëmjen, edhe pse s'ka pas shumë njerëz. Muzika u shkon fantazi, se kom këndu une, normal, Capital Fi. Edhe desha me shfrytzu rastin, mi falenderu krejt ato që jonë kohën këtu. Kemi mu po në koncerte tjera, edhe në vloga tjerë, me qka që përfundojmë prej meje, Capital Fi, peace out. Okej! Okay. Besoj se kena mësu shumë prej mjeshtrit ton, Capital T's. Besoj që nga kam mësu krejt cena se qysh me bo vlog. Për shkak se edhe aj vetë e thot të vlogu i vetë të shto. Do që e vlogeri maj fur shqiptarë se nuk i një, lajmërohet e boj me vlog bashkë. Po ka po nga kem mësu shumë mirë qysh me bo vlog, falderit shumë. Kem mësu mu shëndru në Capital Fi. Edhe besoj se ja kum dalë shumë mirë vlogën që kum bo sot. Falderit juve që shikut vlogun, mos harroni mi bo like edhe me bo subscribe kanalin për shkak se Team Family rritë të dita ditës. Komentoni këtu poshtë nëse këmë bo mirë imitimin e Capital T's edhe qëfar këntori tjetër këshim tash me imitu. Gjithashtu, shkoni të postimi i fundit i kapës në Instagram edhe komentoni aty, lini koment, mund bonitar edhe që e vaj me art me po këtë usop kapo edhe diçka tjetër. Channel membership kush do mu bo e keni butonin join poshtë, nëse nuk e keni butonin join atëherë linkun e po në description. Falënderit që shikut deri në fund. Team Fa, peace out.